sill pas deklaratës së operatorit forca ligjit se duhet të plotësoj formularin për rreth 20 tetorëve Emilian Shullazi, i cili aktualisht ndodhet në parapurgim pasi dënimi i tij ende s'ka marrë formë. Për kadër reagimi i Vladimir Meçet, i cili është avokati i tij që cilson të gjithë këtë kërkesë të operacionit forca ligjit një show mediatik. Ai shprehet se për 4 vite klienti i tij mbahet pa drejtësi në qilim, ndërsa për sa i përket pasurisë, është ajo çka kanë ngritur edhe avokatët e tjerë, për shkak kujtoj këtu edhe avokatin Detar Hysi që ka shoqëruar Lulzim Berishën. Është gjithçka pasuri e kaluar një herë më parë në filtr, kjo edhe sipas ligjit antimafia dhe nuk ka se çfarë thetohet. Por gjithsesi tashmë akti normativ në fuqi edhe pa çka ligjit antimafia apo gjë së gjykuar siç pretendojnë avokatët, kërkon që të justifikohet burimi i pasurisë, i aseteve të lëvizshme dhe të pronat luajshme dhe të paluajshme, përfshirë llogari bankare, ato mjete, prona, shtëpi, po ashtu edhe asetet të tjera, qoftë edhe shoqëri biznesi apo aksioner ku ata janë, se si e kanë arritur krijimin e lishëm të kësaj pasurie ndër 30 vite, pa çka një hetimi apo një gjykimi që mund të ketë pasur operacioni forca e ligjit. Të paktën përpara se të kërkoj llogari ofo leja shprehet, avokati Vladimir Meçet do të ishte mirë të ishte kryer qoftë një verifikim dhe të mos u shqente me zhurmë pa nevojshme opinionin publik, ai referohet verifikimit nëse është hetuar apo gjykuar më parë pasurie e tij. Sipas me, ky është një ndikim i hapur dhe i palishëm në procesin që po zhvillohet në gjykatë të posaçme të apelit për korrupsion e krime të rënda, aty ku ndodhet aktualisht procesi Emilian Shullazi, i cili prej më shumë se sa 20 ancash shtyhet për një herë për mungesë të formimit trupi gjykues, një herë edhe për mungesë të avokatëve. Po ajo. Dhe nuk mohohet, paktën me sa kuptova nga komunikimi që ne patëm pak më, nuk mohohet që do të plotësohet pra ky formular, ndërsa duket se avokati ka vënë tekstin edhe një herë tek pasuria, çfarë disponon Emiliano Shullazi? A i shprej se ka vetëm një banesë me një sipërfaqe modeste për atë të cilin ka kaluar më para dhe procesit apo hetimit gjysor në bazë ligjit antimafia, por nga në tjilë shprej që brënda 28 orëve do të respektoj kërkesën e OFL-s për të përgjigjur dhe mbetet për të parë nëse OFL-s do të kaluar më pas të qështje në SPAK apo do të jetë një qështje tila ligjërisht do të ketë një pasuri të justifikuar. Nga ana tjetër është edhe një aset tashmë i sekuestruar me një vendim të sekuestrës preventive të një sipërfaqe prone për në ish hotel Volgën, ku rezulton se Emiliano Shullazi është pronar në procesin me Saudi Brothers, por është apo jo kjo prone situar në mënyrë të lishme, do të jetë ofertë e cilat do të vendosë. Ndërkohë, ky është reagimi i dytë i kësaj natyre. Ju e përmendët Shkarazi pak më parë, por ka rëndësi se kjo gjë ndoshta do të mbajë pak në këtë komunikim në telefon. Pra, duket se është ajo çështje cilën ne kemi diskutuar dhe është një pretendim i cili përmendet që janë pasuritë të cilat kanë kaluar edhe më herët në sit. Duket se dhe këtë herë ne kemi po të njëjtin argument. Po është parimi i gjës së gjykuar, është një pretendim juridik, por ende nuk ka pasur një përballje gjyqësore për të kuptuar nëse gjykata do ta pranojë këtë pretendim të avokatëve apo të subjekteve që janë pjesë OFL-s, apo do të pranojë nëse mund të themi mbi fuqinë e aktit normativ i cili pa çka gjë së gjykuar kërkon në rihetim dhe rikontroll të pasurive. Në rast se gjykata në subjektin e parë do të pranojë që një pronë apo këto asete që janë deklaruar në formular janë hetuar, gjykuar më parë dhe ka rezultuar të pasur, atëherë gjithçka do të ketë vetëm një veprim administrativ dhe nul. Por nëse gjykata do të vendosë që pa çka hetimit dhe gjykimit në vitet më parshme do duhet të ribohet nga e para ky proces, atëherë mbetet për të parë si do të justifikohet kjo pasuri, por nga ana tjetër kemi pasur një reagim të një prej avokatëve, ka qenë juristi Ferdinand Doe, i cili është prerur për Report Televizion se përsa i përket gjës së gjykuar ka instrumenta në cilat OFL do duhet të kërkoj rishikimin e vendimeve të dhëna më herët nga drejtësia, ku shumica e pronave të sekuestruar apo të dyshuar si me preardhje të aktivitetit kriminal janë lënë të lira duke u certifikuar nga sistemi i drejtësisë. Po përsa i përket subjektit tjetër, Gjergj Cukali, çfarë mund themi, a ka ndonjë reagim ose cila është pasuria ose çfarë din për shkuarën e tij arsen? Deri në këto momente nuk kemi një reagim as të Gjergj Cukalit as të avokatit të tij, vetë për të parë nëse ai do të plotësoj apo do të përgjigjet OFL-s brenda 48 orëve, në të kundër automatikisht çështja kalon më pas për sekuestro për gjitha të dosjet që më herët ka përgatitur struktura posaçme policia e shtetit, pasi kujtoj këtu për gjitha subjektet më herët është punuar për të arritur në një databazë apo për të verifikuar në terren dhe nëpërmjet qendrës kombëtare të bizneseve, drejtorisë transportit rrugor, zyrës së tatimeve, zyrës së punës, por edhe hipotekave, të gjitha asetet e luajshme dhe të paluajshme që këto subjekte pjesë e ligjit të gëzojnë.
Ndërkohë, për të ndalë dhe njerë, ndoshta e këndi e kur sigurisht të kajo se shfarë u thanga u foleja, përse për këtë pronave cilat janë sekuestruar diri më tani, qëfar vlem për të përmëndur Arsen? E në sedet konsiderushme duke njësër të parit për edhe subjektit Golden Resort, për edhe subjektit të tjera, të pak të në fëllë shprejt për gjitha ta të cilët do të mungoj një përgjigje zyrtare me dokumentacion justifikues, do të kalojnë automatikisht në sekuestrë më pas në konfiskim. Nga në tjetër, operacioni Forca e Ligjit shprejt është një operacion i cilit aktualisht ka për vetë deklarim pasurije 13 persona, 6 banesa, një vil, një karburant, afro 2000 metra trua, pra 1900 metra katror më eksaktisht arë, por janë asetet të cilat aktualisht do të kalojnë në procesin e SPAK për të kuptuar nëse janë apo jo të justifikueshme në bazë deklaratëve që një njëri konsiderueshëm subjekt është tashmë i kanë plotësuar.